dhe ne sigurojmë që do ta bëjmë investimin. 2029-ën, a mund të jetë temë diskutimi nëse ju e merrni qeverisjen në Malishev, çështja e ujit pijes, kanalizimit, këto probleme bazike, cilat natyrisht ndikojnë edhe që dikush vendos të vazhdoj jetën në këtë komunë. Unë një gjë mund ta garantoj se nëse në 2029 do të jetë temë diskutimi, unë nuk do të jem këtu. Sepse problemi është i zgjedhshëm, nuk ka pas çështje serioze asnjëherë. Që 26 Është i zgjedhshëm çysh është zgjatën në afat shkurt. Burimet në Malishev janë të mjaftueshme sepse për gjysmën e fshatrave, sepse vetëm 25 deri në 30% të ujit shfrytëzohet. 70 deri në 75% është jashtë sistemit, ose del jashtë gypa, ose nuk faturohet, ose diçka ndodh me ta. Domethënë keq përdoret. Pjesa e parë. Pjesa e dytë është lidhja me sistemin KRU Gjakova. Unë nuk mëj më pajtu me asnjë rrethon që na duhet me prit vazhdimisht për qeverisë. Na duhet me sakrifiku buxhetin e komunës për me azizë qytetar. Prisni fonde nga niveli qendror. Na presum se qeveria është e jona cila do qoftë ajo, po nuk mujna me arsytu pafundësisht që neve nuk më na e pare qeveria edhe nuk dojnë milion qytetarët pa ujë. A keni shifra, sa mund kushtoj? Kjo, si mas planit biznesit që ka bon KRU Gjakova, kushton 4.767.488 euro. Dhe me thonë, ma shumë ka menu KRU Gjakova për shtrirë në rjetit për fshatrat, për 22 fshatrat e Malisheva, se sa komuna jonë. Dhe me thonë, nuk ka pas qasje serioze për me zgjidhë këtë problem, nuk ka pas vullnet politik, sepse na prioritetet i kena caktu në mënyrë të gabuar dhe parate qytetarëve i kena drejtu tjetër ka. Kena vendosë që parate qytetarëve me shtinë beton e milion pa ujë. Nëse qytetarët pranojnë që me vazhdu me bon projekte për beton, në fakta s'kanë me mujtë me bon projekte, sepse kretu në bërë që jena, po si do që tjetë, unë jam e gatshëm me sakrifiku buxhetin komunal për me zgjidhë qytetarit problemin e ujtë. Ju mëni me pranu që shumica komunat diskutojnë për ujnë, po gjendja në Malishev është ma ranë se kaqë. Në Malishev nuk ka ujtë pijes. Kjo është problemi ma serios, ma bazik, ma elementari, e drejta për ujtë pijes, që çdo pushtet, e lokal dhe qendror obligimin e pare ka me asiguru ujnë e pijes, ku do të qoftë edhe majtë bjeshkës nëse shka njeri, ujnë e pijes. Në Malishev janë bëjnë investime individuale me pusa rreth 7-8 milion, e kana kalu buxhetin për më lidhë me cilin do sistem, edhe i Berlepenci që për mene kolega nuk është shumë largë. Po si do të qoftë, na nuk kena pas qasje serioze, nuk kena pas projekt serios, edhe kena pas qef me orientu investimet tjetër ka. Bityqi, projekt serios, a keni ju për këtë çështje? Projekt serios dhe dhune po diskutoj problemin e ujit, se me të vërtet është një gjendje alarmante edhe është turp për qeverisjen në Konkretisht shifra ku qyshtek? Konkretisht shifra, unë ujin do të asigurojnë nga zona. Kemi ujin në zonë, por në rënd por, unë do të marrë dhe do të renovoj gypin e ujësillësit kryesor nga burimi deri te shkarkimi edhe pish shkarkimit rjetin, se 70% ai ujë që është, ai burim është dikon rreth 70% që ka kapacitet me furnizu Malishevën me ujë, por ka nevojë me ndru total ata gypa, ato puseta, ajo po tregon vetë fakti që një shi me ra, më njëherë ujë del në banjo kuq, del balt krejt. Edhe do me thonë 70% unë qatë të i silë si të kam e siguru për vetë për të njëjtit bërim. Edhe 30% që na mungon kapaciteti i ujt, pijes... Infrastruktura e gjithësë të thoni që e mbulon 70%. 70% e mbulon e njëjta, i njëjti bërim, i njëjti kapacitet, njëjti rezervoaret, njëjti gypa. Vetëm që duhet mu renovu, mu hek ata gypa komplet, rjeti duhet mu gjujt, mu qit një rjet tjetër, mu qit puseta tjera, mu qit pompa tjera, edhe 70% qaj kapaciteti uje furnizon. Tash, jemi me 30% mungesës ujt. 30% mungesës ujt, unë i kom 2 burime që i kom shqyqu, një është mes një fshatit Pagarushe dhe Maralis, që nuk e besoj që e din ti, po është një punë që do të shifet, edhe është